Tragedia komtare e vitit 1997 që i shvendosin në mas armët e të gjitha lojeve nga depot e shtetit në duart e qytetarve dhe që në një mas të konsidorushme edhe në duart e grupeve kriminale, ka prodhuar dhe vazhdon të prodhoj fatë me humbje jetës njëzore si dhe zhvillimin e tregut të trafikut të armëve edhe nga vëndujnë se armë të tila gjendën akoma në duar të papërgjeshme. Veprat penale të registrura kishë me satarisht 119 vrasje me armë zjarë dhe 167 plagosje të rënda me armë në një vitë. Në vite 2014-2017, këto të regu zbritën në 69 vrasje dhe në 136 plagosje të rënda mesatarisht në një vitë.